përshëndit të të dashur nxënës. Mirë se po takumi në lëndën e artit muzikur për klasën e 7 me mua mësim dhënëse Natyra Ulaj. Sot do të mësojmë për intervalet muzikure e kjo njësi gjindet në librat të juaja në faqe 16 dhe 17. Intervalet muzikure. Interval muzikur, quajmë largësi ndërmjet dy notave të ndryshme, në muzik ekzistojnë 8 intervale dhe emërtohen se prima, sekunda, terca, kuarta, quinta, sexta, septima dhe oktava. Tani do t'i shohim paraqitjen e notave në pentagram, qoftë në ngritje dhe në zbritje, pra po fillojmë me primën, prima ndryshe njëtë si unisono dhe nëse e marim prej notës do, intervali i primës do t'jetë do, do, pra e njajta notë dy herë. Mandej, nëse kemi sekundën, sekunda është largësia ndërmjet dy tingujve ose dy notave, në këtë rast prej notës do është do e re, ose nëse është në zbritje është re do. Në anën e djathë mund të shohim intervalin e sekundës në piano, pra të paraqitur në piano tek dy notat e ngjyrosura. Vazhdojmë intervalin e tercës. Terca pra do të thotë largësia ndërmjet tri notave ose tre tingujve dhe është prej dos deri tek mia, pra do, mi, sepse e kalojmë rin dhe shkojmë te mia që është largësia ndërmjet tri toneve ose tri notave. Në piano do të jetë një dukje e tillë, pra do dhe mi. Intervali i kuartës do të thotë largësia ndërmjet katër tingujve dhe nëse e marrim prej notës do është do, fa, ose nëse e marim në zbritë do tjetë fa, do. Dhe e paraqitur në piano do tjetë tek notat e hjezuara me ngjyrë të kaltër, pra do, fa. Quinta është intervali i pest në muzikë, andaj edhe do të thotë larkësia ndërmjet pes toneve ose pes tingujve dhe zakonisht pri notës do është do, sol, ose në zbritë do tjetë sol, do. Tani mund të shohim në tastier, pra notat e hjezuara me ngjyrë të vjollce, doja dhe soli. Kjo do të thotë që është intervali i quintës. Në radhe kemi sixtën, është intervali i gjashtë ose largësia ndërmjet gjashtë tingujve dhe zakonisht nëse e marrim prej notës do, është pra do, la. Ndërsa në zbritje do të jetë la, do. Tani mund të shohim në tastierën e pianos, se si duket intervali i sextës, pra është do sol. Septima është intervali i radhës ose intervali i shtatë dhe do të thotë septima formohet prej largësisë ndërmjet 7 toneve ose 7 notave dhe si e tillë në pentagram tani po e shohim prej do si në ngritje, ndërsa në zbritje si do, largësia ndërmjet 7 toneve. E tani po e shohim të paraqitur në tastierën e pianos do si, pra është septima. Dhe krejt në fund, intervali i fundit në muzikë është oktava, që do të thotë është largësia ndërmjet 8 notave ose 8 toneve. Në qofë se është do, pa tjetër do tjetë do dyshe, pra do, ne dhe do dy është intervali i oktaves dhe në zbritje prapë është do dy tek do nishe. Po në qofë se e marim prej re, atëherë oktava i bie re ne deri tek re dyshe. E shojmë oktaven e paraqitur në piano, pra është do ne deri tek do dyshe. Dhe kjo është intervali i fundit në muzikë. Tani të dashur nxënës për të kuptuar më mirë se si tingëllojnë intervalet muzikure, ne do t'i marim disa shemboj prej disa këngëve të njohura në bazat e cilave mund t'i identifikojmë shumë lehtë intervalet muzikure. Le ta shohim se prima cilës këngë i takon dhe ju mandi do t'a mbajni mend shumë lehtë këtë interval prej kësaj këngë. Thank you.
A identifikuat se cila kënga është sigurisht e keni vritur që është kënga Jingle Bells ose Zilja Tring. Dhe zakonisht intervali i primës është mirë të mbahet në mend që fillon me këtë këngë, pra Zilja Tring. Ta dëgjojmë sekundën se cilës këngë i takon. Sigurisht e keni vritur që është kënga Edi të Lindjes. Andaj, intervali sekundës mbajni mend që fillon me do, ri, të kjo këngë dhe zakonisht duhet të tingloj në këtë formë, pra largësi në mes të dy tingujve. Ta dëgjojmë tani tërësën se me cilën këngë mundemi ta identifikojmë. Është një vepër shumë e njohur e Vivaldit, është katër stinët, por kjo që e dëgjuam është stina e pranverës, andaj terca fillon me këngën e stinës së pranverës. Tani është rradha ta dëgjojmë kuartën dhe të shohim se si tingëllon. Bajni në mend, intervali i kuartës, pra, është lakësia ndërmjet 4 tingujve. Dhe duhet ta mbajmë në mend që është kënga e himnit kombëtar, pra himnit ton të flamurit. Tani do ta dëgjojmë intervalin e quintës. Intervali i quintës është largësia ndërmjet 5 tingujve dhe kënga ishte We Wish You a Merry Christmas. Sigurisht ju e njeni këtë këngë sepse e keni mësuar edhe më herët. Ndërsa intervalin e sikstës ose largësia ndërmjet 6 tingujve do ta dëgjojmë tani. Pra, ishte një vepër shumë e njohur e Chopinit, ishte një nocturne. Tani është kua ta dëgjojmë se si tingëllon një septim.
Pra kjo këngë, Star Wars Theme, fillon pikërisht me intervalin e septimës. Dhe krejt në fund ta dëgjojmë oktavën. Ishte njëra ndër këngët më të njohura të Krishtlindjeve, andaj edhe quhet Christmas Song. Këto ishin të gjitha këngët, pra 8 këngët, në bazën e cilave ne mund t'i identifikojmë shumë lehtë intervalet muzikore. Tani të dashur nxënës, ne do të kemi mundësi përmes këtij linku që po paraqitet në ekran, të luajmë intervalet muzikore dhe të dim t'i dallojmë ato. Nxënës tani po na paraqitet edhe piano ose ndryshe tastira dhe si përsoj i kemi nota të paraqitura në pentagram, tani do të luajmë dhe do të këndojmë në të njëjtën ku intervalet muzikure. Pra, intervali i parë ishte prima, andaj prima t'ingëllon kështu. Pra, do... Ndërsa, sekunda ishte largësia ndërmjet dy tingujve dhe tinglon kështu. Do, re. Mandej, terca është intervali i trit, ose largësia ndërmjet tri tingujve dhe tinglon kështu. Pra, do, mi. Mandej është kuarta, intervali i katërt, largësia ndërmjet 4 tingujve dhe tingëllon e tillë. Pra, do, fa. Mandej është quinta, intervali i pestë dhe tingëllon kështu. Pra, do, sol. Mandej është sexta, intervali i gjashtë dhe tingëllon e tillë. Pra, do, la. Mandej septima, intervali i shtatë. Pra, do, si. Dhe krejt në fund është intervali i fundit ose oktava dhe tingëllon e tillë. Do, do. Jo, në kohën tuaj të lirë, mund t'a përdorni në fakt këtë link ose këtë loj dhe mund t'i përsëritni këto intervale të mësuara. Tani të dashur nxënës, e kemi një aktivitet muzikor, duhet të lidhim me shigjet intervalet muzikore sipas numrit të duhur. Në ekran na paraqitet një lojë interesante, disa pinguin, po shtyre janë të paraqitura numrat, pra e kemi intervalin e parë, ose intervalin e kuartës, mandej të tercës, të sekundës dhe të kuintës. Duhet t'i numrojmë notat përkatësisht tek pinguinët dhe mandej duhet t'i lidhim me intervalet përkatëse. Le ta shohim pinguinin e parë, çfarë mendoni ku duhet të lidhet. Sigurisht dhe ju keni vendosur tek dyshi, sepse kemi intervalin e sekundës. Mandej pinguini dytë, ku duhet të lidhet? Po pra, duhet të lidhet tek quinta, sepse është lartësia ndërmjet 5 tingujve, tani në zbritje. Tjetri pinguin duhet të lidhet tek intervali i kuartës. Tjetri duhet të lidhet tek terca, sepse është largësia ndërmjet 3 tingujve. Mandej pinguini tjetër, ku duhet të lidhet? Po pra, te kuarta, sepse është largësia ndërmjet 4 tingujve tani në zvritje.
pinguini radhës jam e bindur keni qeluar që duhet të lidhe tek intervali i trit ose i tirsës, intervali para fundit veç e kemi pasur të ditur që është tek intervali i kuintës, dhe krejt në fund, pinguini fundit duhet të lidhet tek sekunda, sepse është largësia ndërmjet dy tingujve. Tani nxënës, për t'i përvetësuar më mirë intervalet muzikore dhe për të parë se sa miri keni kuptuar ato, do t'a luajmë një lojë muzikore për mes këti linkua. Pra e kemi një interval, duhet t'i gjejmë për 2 minuta, e kishim na na na, dhe më letë është t'i gjeni në këtë formë, dhe e patim intervalin e tirsës, na na na, prap e kemi intervalin e tirsës, ju lutë, a e dëgjuat të njajten? Jam e bindur që po, le ta shumë a kemi dhëmë përgjigje korrekte, po mendojmë tek intervali i trit. Na, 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 na. Pra është larkësia ndërmjet 7 tingujve. A mendojni që prapë është septima? A ta provojmë? Në lundë. Na, na, na. Nëse shkojmë në këtë formë, e zbulojmë që është intervali i tirsës. Na, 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 na. A me ndoni që është sexta? Ta provojmë. Ju lutë. A t'ingloj për sëri njajta? Jam e bindur që shumica nga ju po thoni po. Ju lutë. Prap është e njajta. Na, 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 na. A ju dollën gjatë numrimit 7 tinguj? A ta provojmë septimën? Po, pra, ishte septima. Na, na, e kemi largësi ndërmjet 2 tingujve dhe shuhim që është sekunda. Na, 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 red flamuret. Pra, e kuptuam që është intervali i kuartës. Ju lumë nxënës. Tani nxënës do të lidhim me shigjet intervalet muzikore me numrat adekuat. Prap e kemi pothuaj se metodën e njajtë, si kurse të aktiviteti më hire që e kishim. Në këtë ras në anën e majtë i kemi disa veshje, të cilat përmbajnë disa prej intervaleve, në këtë rast e kemi vetëm kuartën dhe kuintën, pra kuarta shënohet me numrin 4, ndërsa kuinta shënohet me numrin 5. Ta shohim veshjen e parë. Fa, në këtë rast la dhe re e kemi tek kuarta, mandej veshja e dytë është fa dhe do dë, dhe duhet ta lidhim tek kuinta, mandej veshja e tretë është mi, dhe si, përsëri tek kuinta, veshja e katërt është si dhe mi, pra mi dë, dhe duhet të jetë tek kuarta, veshja tjetër është sol dhe re dë, dhe duhet të vendoset tek kuinta, veshja tjetër është si dhe fa dë, në këtë rast ku do të vendosim? Ju lumë, do të avendosim tek kuinta dhe krejtë e fundit është do dë dhe fa dë dhe në këtë ras e kemi kuartën. Të dashën zënës duhet të blëtësoni në librin tuaj në faqe 17 detyren e dhenë. Qfar kërkon detyra? Kërkon që të emërtoni me fjallë intervalet muzikore në ushtrimin e më poshtëm. Pra, i keni disa intervalet, dy janë të qëlluara, keni kujdes, janë qofë në ngritje ose në zvritje. Pra, dori është sekunda, mandej do mi është tirsa. Tani do të filloj me taktin e tretë. Kemi intervalin do fa dhe i dim që është kuarta, mandej në zvritje është la fa, është intervali i tirsës, tjetër interval është si fa, pra në zbritje, dhe cili interval duhet tjetë, ju lumë, duhet të jetë kuarta,
Mandej është mi, si, duhet të jetë quinta, sepse është largësia mes të 5 tingujve, mandej mi, sol, e keni largësin ndërmjet 3 tingujve dhe shtirca, dhe do, do, e keni primën, sepse thamë që unisono, apo largësia ndërmjet një tingullit e njajt këtë ras, është prima. Kalujem të rishti dytë, kemi notat mi, dë dhe do, dë, është intervali tirësës, mandej do dhe la, është sexta, mandej si, sol, në zbritje, po, është intervali tirësës, mandej do, dë dhe e re, është largësia ndërmjet të 7 tingujve dhe është septima, pastaj e kemi fa, la, është intervali tirësës, pastaj e re, dë dhe si, është prap tirësa, fa dhe re në zbritje, prap e kemi tirësën, dhe krejt në fond, do dë dhe do ne, pra është nota e njajt dhe gjithë mundu të dim që ky interval është oktava. Aktivitet i radhës kërkon që të shkruani numrin e duhur të intervalit muzikor për secilin pinguin. Tani nuk keni për të lidhur, por duhet të shënoni emrat e intervaleve. Tek pinguini i parë e kemi notën la dhe mi, andaj duhet të dim që është intervali i quintës, pastaj fa, si, intervali i quartës, sepse kemi largësinë mes të 4 tingujve, pastaj e kemi do, dë dhe mi, dë, e kemi tirësën. Tek pinguini tjetër është e paraqitur nota si dhe mi, dë, e kemi quartën. Pastaj si dhe fa dë është quinta dhe krejt në fund pinguini fundit është mi fa. Largësia ndërmjet dy tingujve dhe është sekunda. Tani nxënës ju në shtëpitë juaja do të mundoheni ta luani këtë lojë interesante duke e krijuar vet. Çka do të bëjmë tek hapi i parë? Ju jeni të lirë të merrni çfarëdo lloj intervali muzikor. Mund t'i merrni edhe këto që po ishin në ekran. Mandej do duhet t'i prejni ato, të krijoni një të tillë, një lojë të tillë si tek hapi i dytë. Mund të merrni prej internetit ose mund ta krijoni vet. Hapi i tretë, intervalet të cilat i meni dhe i prejni nëse keni pak më lehtë i identifikoni duke i shënuar ato, mandej i inkuadroni në lojë dhe tek hapi i katërt është lojë për dy persona. Ana zhvendosni të ndara disa prej intervaleve muzikore mandi luani me tu. Nxënës të dashur, kjo ishte ora të cilën mësuam për sot. Ju patët mundësi të njoftoni me intervalet muzikore, ti dëgjoni ato dhe të luani së bashku me mua. Deri në orën tjetër, faleminderit.